dhe supermarketëve ju them, ja u kemi bërë të gjithë ysmetin, ja u kemi bërë të gjitha lehtësimet, ja u njohim të gjitha kontributet, ju vëmë në piedestal, sepse ju jeni ata që krijoni punë dhe që rrisni të ardhurat në Shqipëri, nuk është shteti. Por ama atyre supermarketëve që nuk do të kuptojnë se je kemi hyrë në një luftë në Europë, në një luftë të gjitha vendeve për krahun e punës, për kapitalin njerëzor, dhe ata që s'do kuptojnë që ne nuk mund të lëmë njerëzit të ikin se ata nuk duan të japin hakun, ne do t'i godasim pa asnjë mëshirë, do t'i bëjmë shembull, do t'i vëmë në për rrugë, në për tabela, dhe do t'i themi turp, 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 turp.